Tarin Fitness Center. Ma shkërnu bes kërni masur ka kantan benuetin, Ameri Gjora u Gjorba, qau deri rahenri pëspor anë gjamten. Po që është vërgërtën në ma shkakanët, la zhingi e ki aramu të ndrust. Awi mi u astru shtekan në kafëtiria i Tarin Fitness në shmëka. Po Hasan në vajtë gjësta u lëshje ki reku të ndrust. Ma lëvangi ki New Olympiu, gjako zi në bërdestet. Arroha spiningu holi të nësu bëljart, sati ki lebir në krau. Juri Halmo Sauna, bola në obërni të shavri u beheskërni gjësta lë pishvazit të ne. Tarin Fitness, gëvretrin center lë Kurdistan. Hawler, rege i pirman. Behesbau, Tarin Fitness halbëshërën.